lidhni me lajmet qëndrore në Tribuna Channel. Me ju sonte, Zana, Zhaveli, Emra. Zonja dhe zotrin, mirë mbrëma, po takohemi bashkë në edicionin qëndror të lajmeve në Tribuna Channel. Fillimisht, ju njohim me titujt kryesor. Krijimi i qeverisë, LDK pjesë e ndërtimit të institucioneve. Shtyhet certifikimi i rezultatit zgjedhor. Probleme me akreditime dhe konkurse për Universitetin e Prishtinës. Qytetarët ankohen për procedurat të stërngarkuara në regjistrimin e automjeteve. Deputeti i LDK-s Nase Rugova në një intervistë për Tribuna Channel ka folur për vonesat në certifikimin e zgjedhjeve dhe pozicionin e LDK-s në të ardhmen. Ndërkaq, ai foli edhe për aksionin e ri të LDK-s. Jemi gati një muaj nga përfundimi procesi zgjedhor dhe akoma nuk kemi certifikim të tyre nga ana Komisioni Qendror të Zgjedhjeve. Vonesat rutinë të ndodhura në zgjedhjet e mëparshme shoqëruan përsëri këtë institucion. Nase Rugova, deputeti Lidhjes Demokratike të Kosovës, flet për kamerën tonë dhe shpjegon arsye që mund të kenë quar në këto vonesa nga ana KQZ-s. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në Kosovë, si kategori kushtetuese, si institucioni vetëm kompetent për organizimin e zgjedhjeve, besoj që për këto zgjedhje të jashtëzakonshme që organizuan në nivelin nacional në Kosovë, e ka bërë punën e vetë. Por, të gjitha këto vanesa, këto prelëngime, janë pasoj e ligjit zgjedhor. Sa i përket koalicioneve pas zgjedhore dhe një ri koalicion me PDK-n, Rugova i hodhi poshtë këtë zëra dhe theksoj se mbete në kuadrin e spekulimeve, për derisa nuk ka një vendim zyrtar. Por ai theksoj se LDK-ja si një parti me tradit do të jetë pjesë e pashmangshme e formësimit të institucioneve të Kosovës. Unë duat besoj që LDK-ja do të bëjë një analizë të hollëseshme, dhe në një farë forme koalicionin me PDK-n e ka dëmtuar në zgjedhjet që i kaluam Lidhën Demokratike të Kosovës për kundër një qeverisje shumë të mirë të LDK-s. Ne jemi të përgatitur që si parti me logjik institucionale dhe me tradit dhe me përvoj, do të jemi pjesë pashmangshme e procesit politik dhe ndërtimit të institucioneve tani në Kosovë. Dyshoj shumë që LDK-ja do të bëjë koalicion me PDK-n. Kjo është mendim dhe vlerësimi imi personal, por besoj që edhe organet legjitime, kompetente të LDK-s, do të dalin me qëndrime pothuajse konsenzuale. Ditët në vijim pritet të jenë vendimtare për të parë konfigurimin e ri politik që do të udhëheqë vendin në 4 vitet ardhshme. E me gjitha të qeverinë e re që del nga këto zgjedhje presin sfida se për këtë çështjeve madhore në proces dhe të ardhme së saj europiane. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi tha në një intervistë për Radio Evropa e Lirë se ka marrë konfirmimin nga koalicioni fituesi i zgjedhjeve dhe mandatari për kryeministër Ramush Haradinaj se qeveria e ardhshme e Kosovës do të formohet pa vonesa. Ai deklaroi se çështja e mandatit nuk është çështje e preferencës, por e respektimit të legjitimitetit qytetar. Kosova e ka koalicionin fitues që ka dalë nga zgjedhjet e 11 qershorit. Unë do të respektoj kushtetutën, ligjet dhe vendimet e gjykatës kushtetuese të vitit 2014, prandaj kam konfirmimin edhe nga mandatari koalicionit fitues se ka siguruar numrat e mjaftueshëm të deputetve për themelimin e qeverisë së re, tha Thaçi. Ai mëtej bëri të ditur se është duke pritur për mbylljen e procesit të certifikimit të rezultatit zgjedhor dhe më pastaj të ulet me spektrin politik dhe bashkarisht të caktohet data e konstituimit të kuvendit dhe themelimit të qeverisë së re. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në mbledhjen e sotme ka marrë vendimin për të rinumëruar 23 vendvotime për të cilat ka vendosur paneli zgjedhor për ankesa dhe parashtresa gjatë ditës së sotme. Ndonëse kanë kaluar më shumë se 3 javë, kur janë mbajtur zgjedhjet nacionale të 11 qershorit, certifikimi tyre ende nuk ka ndodhur.
E gjithë kjo zvarritje po bëhet për shkak të ankesave të kandidatëve për deputet. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve mbajti sot mbledhjen të kryesuar sipas radhës nga antari i KQZ-s Eshref Vishi. Në këtë mbledhje Komisioni Qendror mori vendim për të rinumëruar edhe 23 vend votime për të cilat ka vendosur paneli zgjedhor për ankesa dhe parashtesa gjatë ditës së sotme. Sipas komunikatës për media, PZAP në vendimin të cilin ja ka dërguar KQZ-s ka kërkuar që të bëhet rinumërimi i të gjitha flet votimeve të subjekteve politike Kosovaki Nevi Romani Partia dhe Partia Rome Bashkuar e Kosovës. Në këtë mbledhje Komisioni Qendror po ashtu urdhëroi qendrën e numërimit dhe rezultateve për të filluar sot me rinumërimin e vend votimeve sipas vendimit të PZAP-s. Sipas këtij vendimi, 12 vend votime janë nga komuna e Fush Kosovës dhe 11 të tjera nga komuna e Suarekës. Mësohet se rinumërimi pritet të përmbyllet sot, meqense bëhet fjalë vetëm për rinumërimin e flet votimeve të dy subjekteve politike. Ndërkaq, edhe pas vendimit të sotëm të Gjykatës Supreme, lidhur me disa ankesa të subjekteve politike, certifikimi i rezultatit zgjedhor nuk pritet të ndodhë shpejt. Në PZAP kanë bërë me dije se i kanë në dispozicion 72 orë për të vendosur lidhur me aktvendimin e Gjykatës Supreme. Brenda kësaj kohe, PZAP do të dalë me vendim. Nuk mund të them nëse do të shfrytëzojmë këtë kohë, nuk mund të flas për kohë, por paneli do të shfrytëzojë krejt kohën për të punuar në dobi për marrjen e vendimeve të drejta, ka thënë Muldesku, kryeshefi sekretariatit të PZAP-s. Po ashtu vlen të theksohet se në ditën e kaluar Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka miratuar raportin e qendrës së numërimit dhe rezultateve mbi rinumërimin e 117 kutive të votimit, ku 3 deputet kanë fituar mandatin e deputetit ndërsa 3 të tjerë kanë rënë. Sipas rezultatit të këtij numërimi, Naser Osmani nga koalicioni LAA ka fituar mandatin e deputetit ndërsa e ka humbur Imet Ramani, kurse Fikrim Damka nga Partia e Komunitetit Turk KDTP ka hyrë në vend të Mahir Jaxhëllar dhe Slavko Simić nga Lista Serbe ka hyrë në vend të Branimir Stojanovic. Ndërrojmë tani temë të informacionit. Ndryshimet që kanë ndodhur në ligjin e ri për regjistrimin e veturave po shihet si jo shumë i pranueshëm nga ana qytetarëve për shkak të procedurave të ndërlikuara dhe kostos financiare. Nga Ministria e Punëve të Brendshme thonë se ligji si i tillë është konservuar nga ana e Ministrisë së Infrastrukturës, por që nga ana tyre vetëm po zbatohet. Ndërsa, avokatë të Asociacionit Kosovar të Motorizmit thonë se ky ligj për nga niveli e ofrimit të sigurisë është i mirë, por në disa pjesë është i domosdoshëm ndryshimi i tij. Ligji i ri për automjete i cili ka hyrë në fuqi me 4 maj 2017 ka sjell ndryshime në disa norma për regjistrimin e automjeteve. Jo çdo kush tani mund të ketë veturë në pronësi. Në bazë të këtij ligji detyrimisht pronari i automjetit me rastin e regjistrimit duhet të posedojë patentë shofer dhe blerësit e veturave duhet ta bëjnë riregjistrimin e veturave. Zëvendës Ministri i Punëve të Mbrëmshme Valdet Hoxha u shpreh për Tribuna Channel se ligji për automjete është i sponsorizuar nga anë e Ministrisë së Infrastrukturës, por nga anë atyre vetëm po implementohet si i tillë, me të gjitha dispozitat ligjore. Hoxha i mëtej shtoj se ky ligji ka kaluar gjitha filtrat, ku është votuar edhe nga anë përfasuesve të popullit, por ai nuk e përjashtoi si mundësi që ligji si i tillë edhe mund të ndryshohet në nenet të caktuara. Ne jemi dëshmitar të vdekjive të shumëta, të aksidenteve me fatalitet të shumëta, prandaj në radhë të parë dhe në fokus tonë dhe besoj të ministrive tjera, është kjo sferë sigurisë. Pastaj hynë në llogari dhe çështja materiale, por në qoftë se është e mundshme të harmonizohen këto dy tematika, do të ishte mirë edhe për ne dhe për gjithë qytetarët të Republikës Kosovës, natyrisht që po analizoj me kujdesin më të madhë fazat e implementimit të këtij ligji dhe nuk është hera parë, po e them që ka pas ligje të miratura në Republikën e Kosovës, të cilat pas një kohe janë në nështru procedurave të ndryshimit dhe të amandamentimit. Por avokati i Asociacionit Kosovar të Motorizmit Taulant Hodaj, tha se ligji automjetëve nuk do të jetë funksional si ligjet e mëparshme që nuk kanë zgjetur zbatim në praktik. Hodaj tha se ligjet teknike merren të gatshme nga direktivat evropiane dhe futën në zbatim pa u analizuar fare në detaje. Regjistrimi prej fillimit ndrimit pronarit, edhe ata mbrana 30 ditë, jo siç ka qenë përpara deri ke mujt me ble veturën, pastaj pas një kohë ke mujt me regjistru. Kështu që edhe pagesat shtesë mendoj që janë barre madhe dhe në këtë pjesë të ligjit mendoj se duhet urgjentisht që të mirën parasysh të bëhen përmirësimet adekuate. Kujtojmë se ky ligj ka dëmtuar me së shumti blerësit e veturave, duke i detyruar ata që ta bëjnë regjistrimin e ri të veturës.
Ndryshimet janë bërë edhe në fushën e arsimit në Kosovë. 38 programe nuk janë akredituar për këtë vit akademik në Universitetin e Prishtinës, ndërsa 93 në programet e kolegjeve private. Kryetari Bordit Agjensisë Akreditimit të Kosovës Blerim Regja e ka vlerësuar këtë si një mas për përmirësimin e cilësisë dhe cilësitetin arsim. Gjithashtu edhe njohës të arsimit e konsiderojnë këtë si një veprim të duhur për të hequr mundësinë që çdo kush të bëjë kolegj të vetin. Universiteti të Prishtinës ju kanë hequr 38 programe studimi për një afat të pacaktuar nga Agjencia Akreditimit të Kosovës. Kryetari i Bordit të Agjencisë Akreditimit të Kosovës, Blerim Regja, shpreh bindjen se kjo do të ndikojë në rritjen e cilësisë së arsimit në vend. Kosova është prioritare në rajon sa i përket procesit të akreditimit të agjencisë dhe me luar shpene 8 vite më herët. Edhe këtë vit, institucionet e arsimit lartë në Kosovë, publike dhe private, kanë aplikuar për të vazhduar akreditimin e institucioneve të tyre, programeve të tyre dhe me aplikacione të reja. Regja ka thënë gjithashtu se arsyeja që nuk janë akredituar këto programe është edhe mungesa e stafit akademik, pasi janë kërkuar të jenë 3 doktor shkencash për një program. Në mbledhën e kaluar ne kemi marrë një vendim që është pak më jashtë standardeve që marrëm në takimet e tilla. Ne kemi marrë dhe masën e vendosur masën e suspendimit për 131 programe të arsimit të lartë dhe nga këto programe 93 ofrohen nga barcet privat të arsimit të lartë dhe 38 ofrohen nga barcet publik të arsimit të lartë. Edhe njohësi i çështjeve të arsimit Dugagjin Popovci ka thënë se kjo mund të ndikojë në ngritjen e cilësisë në fushën e arsimit, gjë e cila le shumë për të dëshiruar. Aty ka një vistër të tërë masash që duhet të ndërmiren, duke filluar nga përmirësimi i kushteve infrastrukturore, mjetet e konkretizimit në shkolla, sistemet e sigurimit të cilësisë, një kontroll më i madh i punës që bëhet në shkollë, përmirësimi i administrimit të testeve kombëtare e kështu me radhë. Ai e cilëson si të parregullt hapjen e shumë kolegjeve private, duke marrë parasysh mungesën e kuadrove si dhe cilësinë e dobët të tyre. Konsideroj se ky është një kontribut drejt cilësisë, në atë kuptimin që institucionet e arsimit lartë vetëdijësohen se nuk mund vetëm të hapin programe pa qenë të përgatitura për t'i mbajtur ato. Nga pezullimet e këtyre akreditimeve, njohësit e çështjeve të arsimit presin që institucionet e arsimit të lartë të kenë kujdes në mbajtjen e këtyre programeve që i kanë dhe të përpiqen të përmirësojnë cilësinë e arsimit, duke u fokusuar në këto programe në mënyrë që të mos i humbasin edhe këto që i kanë. Mbesi mende në të njëjtën temë. Universiteti i Prishtinës ende nuk e ka hapur konkursin për pranimin e studentëve për këtë vit akademik. Kjo për shkak se sipas të parit të këtij institucioni Maria Ndema, ende nuk kanë marrë vendim nga Ministria e Arsimit për aprovimin e numrimit të studentëve, numrit faktikisht të studentëve që do të pranohen në këtë universitet. Mirpo ndryshe nga Dema, thot Faton Fetahu nga Ministria e Arsimit. Ai ka thënë se gjatë ditës së djeshme kjo ministri ka bërë dorëzimin e listës në rektoratin e Universitetit të Prishtinës. Mosmarrveshjet në mes Ministrisë së Arsimit dhe Universitetit të Prishtinës për numrin e studentëve që do të pranohen në këtë institucion ka bërë që të mos hapet konkursi për pranimin e studentëve për këtë vit akademik, edhe pse njoftimi për hapjen e konkursit ishte bërë gjatë ditës së djeshme. Kështu ka thënë rektori i Universitetit të Prishtinës Maria Ndema. Ai shtoi se si institucion nuk kanë pranuar shpallje zyrtare për hapjen e konkursit nga Ministria e Arsimit. Edhe në këtë moment që jemi të folur, ende nuk kemi marrë vendim nga Ministri i Arsimit për aprovimin e numrit të studentëve që do të pranohen në Universitetin e Prishtinës. Vjen keq se ka dalë informata e gabueshme dhe studentët kanë trokitur nëpër dyert fakultetit, fakulteteve tona të Universitetit të Prishtinës për të regjistruar, mirë po apeloj të ta që të mos vinë derisa ne nuk e shpallim konkursin. Rektori Dema tha se konkursin do ta shpallin në momentin që Ministria e Arsimit i dërgon vendimin për miratim të propozimit të Senatit të Universitetit të Prishtinës për regjistrimin e studentëve në nivelin e parë të studimeve për këtë vit akademik. Konkursin do ta shpallim shumë shpejt momentin kur ministri na bën vendimin, edhe ne nesër kemi aprovimin e kushteve për regjistrim, edhe besoj që na fat sa më shpejt do ta shpallim ajo që kanë varet prej nesh. Ne jemi gati, vetëm presim ta marrim vendimin. Unë kërkoj falje për, nuk ka rrjedhë kjo prej Universitetit Prishtinës, ka rrjedhë prej media, nuk e di prej kujt,
për atyre që kanë qenë të keq informuar se sot fillon regjistrimi, sot fillon konkursi e tjera, tjera. Mirë po, Ministria e Arsimit mendon ndryshe. Si pas fatëm fetohet, këshiltari Ministrit Arsim Bajrami, kjo Ministri ka dërguar direktorati shpallin e konkursit. Ndërkohë, edhe përmes një komunikate gjatë ditës së djeshme, Ministria e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë ka njoftuar se ka aprovuar numrin e studentëve të rinj, të cilët do të pranohen në programet të akredituara të nivelit bachelor në universitetet publike të Kosovës. Po ashtu, përmes komunikatës Mashti ka njoftuar që nga sot, të gjithë kandidatët interesuar për studime në universitetet publike do të mund të aplikojnë për pranime në universitetet në Prishtinë, Prizren, Gjakov, Gjilan, Mitrovicë dhe Ferizaj. Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike ka reaguar sot për cilësinë e ujit të pishëm. Ky reagim i këtij instituti vjen pas raportimeve në media se KFOR-i italian në Kosovë ka alarmuar për ujin e pijes me përbërje kancerogjene. Instituti Kombëtar i Shëndetësisë përmes një komunikate ka bërë të ditur se pas matjes së cilësisë së ujit kanë dalë rezultatet që ky uj është i pishëm sipas të gjitha standardeve me rregulloret për cilësinë e ujit për pije. Dje gjatë ditës KFOR italian ka shprehur shqetësime mbi cilësinë e ujit të pishëm që përdoret në Prishtinë. Sipas tyre ka rrezik të madh nga uji që përdoret për pije, pasi që sipas tyre mund të jetë kancerogjen dhe i rrezikshëm për qytetarët që përdorin për pije. Mirpo, Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike ka reaguar për këtë çështje, duke thënë se kanë bërë kontrollimin e ujit të pishëm dhe se pas rezultateve kanë dalë në përfundim që ky uji është i pishëm. Dhe se si pas të gjitha standarteve me rregulloret për cilësinë e ujit për pije. Bazuar në rezultatet e monitorimit të ujit për pije, të bëra sot me 6 korrik 2017, të dhënat laboratorike për parametrat kimik rezultojnë brenda standardeve të parapara, me rregulloret për cilësinë e ujit për pije, si pas uzimit administrativ 16/2012. Në bazë të parametrave të analizuar, uji nga ujësjellësi është i pishëm, brenda standardeve të parapara me rregulloret për cilësinë e ujit për pije. Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike i siguron qytetarët e Kosovës se ky institut ka kontroll të përhershëm të cilësisë së ujit për pije, si nga sistemet qendrore të furnizimit, ashtu dhe uji i ambalazhuar dhe nuk ka vend për shqetësim, thuhet në njoftim. Ky institut i siguron qytetarët se kontrollet e ujit do të vazhdojnë edhe më tutje dhe se çdo herë do të ketë kontroll mbi cilësinë e ujit që përdoret për pije. IKSHPK do të vazhdoj me monitorimin e cilësisë e ujit për pije, si pas kompetencave ligjore në fuqi, me përgjësi të lartë profesionale, duke kërkuar nga organet relevante të avancoj dhe zgjeroj, me prioritet spektrin e analizave laboratorike të ujit, ajrit dhe ushqimin. Për këtë çështje ka reaguar edhe Ilir Morina, kryeshef i Agjensionit për mbrojtjen e mjedisit në Kosovë, i cili ka kërkuar nga qytetarët e vendit që të bëhet më shumë përpjekje në mbrojtjen e mjedisit dhe pasërtisë. Morina ka shtuar se për të pasur ujë të pasër duhet jepet rëndësi edhe mjedisit duke ruajtur nga meturinat. Komuniteti i bizneseve në Kosovë ka kërkuar edhe njëherë një qasje më korrekte dhe mbështetëse për ta nga institucionet shtetërore. Në një takim që ka mbajtur Ministri i Financave në detyrë Abdullah Hoti dhe Kryetari i Odës Ekonomike të Kosovës, Safet Gërgjaliu, me përfaqësuesit e bizneseve, u kërkua që gjendja politike të mos e dëmtoj atë ekonomike. Ministri i Financave në detyrë Abdullah Hoti dhe Kryetari i Odës Ekonomike të Kosovës, Safet Gërgjaliu, janë takuar me përfaqësuesit e bizneseve, ku kanë diskutuar për nevojën dhe avancimin e dialogut me bizneset. Gërgjaliu tha se edhe përkundër asaj që politika në Kosovë është stërë ngarkuar, edhe ekonomia meriton të trajtohet dhe të ketë vendin e vetë. Sot jemi këtu për të shpalosur edhe njëherë kërkesën e adresuar nga Oda Ekonomike për krimin e institucioneve sa më shpejt është e mundur, sepse definitivisht një situatë tillë po e dëmton ekonominë dhe proceset e filluara viteve të fundit. Nga Oda Ekonomike e Kosovës dhe shoqata anëtare të mos mbesin peng, themi kushtimisht, e këtij vakumi politik, po vërtet të dëshmohet që politika duhet të jetë në funksion të zhvillimit ekonomik. Ndërsa Ministri në Largim i Financave Abdullah Hoti tregoj se ka për qëllim lëvizjen e qeveris për pakon fiskale 2, e cila në mbledhjen e ardhshme të qeveris do të jetë në rendite në mënyrë që të jetë në funksion të bizneseve dhe përmirësimin e ambientit për të bërë biznes. Unë do e propozoj për rendite në qeveri edhe njëherë,
dy herë ka qenë rendite. Ne ndy informoj që e kemi këtë pako kemi zhvilluar prej tetorit të vitit kaluar me gjitha udhët ekonomike, me gjitha shoqatat, mandje jemi kthyer në janar dhe në shkurt në qeveri, kemi zhvilluar konsultime të brendshme në mbledhje qeverisë dhe në konsultime individuale me ministra dhe si pako fiskale 2 e ka pas dakordimin e gjithë ministrave. Dy herë ka dalë rendite në qeveri, është fund rendite, por partneri joni koalicionit nuk ka pranuar ta votojë dhe si rezultat është tërhequr nga vendi i ditës. Unë tash do e propozoj edhe njerëz futut në rendite, mos ta votojnë, është vendimi i tyre. Hoti ka thënë gjithashtu se situata aktuale politike nuk duhet ta lë anash ekonominë dhe biznesin. Me organizimin e Ministrisë së Punëve të Brendshme dhe mbështetjen e zyrës qendrore për kontrollin e anëve të vogla dhe të lehta, sot janë shkatëruar një numër i madh i anëve të tilla. Zyrtarë të Bashkimit Evropian deklaruan se lufta kundër trafikimit me armë është shumë e rëndësishme dhe se në këtë aspekt ofrojnë mbështetje edhe për Ballkanin e edhe për Kosovën. Zyrtarët e Bashkimit Evropian në Kosovë kanë shprehur për krahjen e parë ndaj Kosovës për luftën kundër trafikimit të armëve. Me rastin e shkatërimit të një numri të madh armësh të vogla dhe të lehta nga policia e Kosovës, u tha se BOJ-shë si teje të rëndësishëm kontrollin mbi armë të tilla. Zëvendës ministri në detyri punëve të brendshme Behar Selimi tha se ky është një aktivitet në të cilin Kosova përpiqet të jetë pjesë e iniciativave rajonale për më shumë siguri për qytetarët dhe për më shumë siguri rajonale. Katerina Lopo, përfaqësuese e BOJ-së në Kosovë, tha se strategjia e Bashkimit Evropian për armët e vogla dhe të lehta identifikon Ballkanin perëndimor si prioritet kryesor. Ndërsa Zëvendës drejtori i përgjithshëm i policisë së Kosovës, Naim Regja, tha se policia e Kosovës vazhdimisht po punon në zhvillimin e kapaciteteve të saja për të pasur sa më shumë suksese në konfiskimin e armëve të jashtëligjshme. E koordinatorja e programit të UNDP, Valbona Bugujevsi, tha se UNDP është gatshme që të vazhdojë ndihmën dhe përkrahjen dhe të punojë ngushtë me palët e interesuara në adresimin e sfidave të ngjajshme në të ardhmen. Shkatrimi i këtyre armëve u organizua nga Ministria e Punëve të Brendshme në mbështetje të zyrës qendrore për kontrollin e armëve të vogla dhe të lehta dhe zyra jashtme gjermane dhe UNDP. Shoqata e familjarëve të heronjve dhe dëshmorëve të Kosovës ka shpërndarë sot certifikata për dëshmorët e kombit të periudhës që kanë rënë para luftës së UÇK-së. Gjavitja Shari nga kjo shoqata se me fillimin e draft ligjit për vlerat e UÇK-së janë ligjësuar të gjithë dëshmorët pavarësisht periudhave që kanë kontribuar. Shoqata e familjarëve të heronjve dhe dëshmorëve të Kosovës ka shpërndarë certifikata për dëshmorët e kombit të periudhës që kanë rënë para luftës së UÇK-së. Kryetari i Shoqatës së familjarëve të dëshmorëve të UÇK-së Gjavit Jashari ka thënë se me fillimin e draft ligjit për vlerat e UÇK-së janë ligjësuar të gjithë dëshmorët pavarësisht periudhave që kanë kontribuar. Mtej Jashari ka akuzuar qeveritë e deritanishme që nuk kanë nxjerr udhëzime administrative edhe për këta dëshmorë që t'i gëzojnë beneficionet e para me ligjë. Do thot, ne asniherë nuk kemi bërë ndarje, ata kanë qenë të ligjësuar me ligjë, mirë po letë mbetet për gjithësi e institucioneve, në këtë rast të qeverive, që nga 2006, pse nuk kanë zërë një udhëzim administrativ dhe të futen edhe dëshmore tjerë të periudhave të ndryshme të para luftës të ushtrisë shqiptare të Kosovës, në beneficionet që janë të parapora në ligjin për lehrat e luftës. Jashari tha se shumë shpejt do të kërkojnë nga qeveria që të lëshohen dokumentacionet e nevojshme për të aplikuar për beneficionet që u takojnë me ligj familjarëve të këtyre dëshmorëve. Ndërkaq kryetari i Komisionit të Familjeve të Dëshmorëve dhe Heronjeve të Kombit të Rënë para luftës tha se këta dëshmorë të para luftës tani janë pjesë e listës së dëshmorëve të vendit. Tani antarët e familjeve të juaja tonat do të jenë në listat e dëshmorëve ku ato listat do të arkivohen në shtetin tonë dhe herdo kur ato do të jesin aty, ndërkaq ne gjeneratat tona do të shkojnë, por ata do të mbesin për jetë e matë. Certifikata të ndanë për familjarët e dëshmorëve nga komune Prizrenit, Mitrovicës, Klinës dhe Gjakovës.
Në vazhdim ndjekim një kronik ku shfaqet ndihma që kompania Golden Eagle ka bërë për një familje me të cilën e ka bërë me shtëpi. Këtu filloi jeta e familjes Çatani nga Dula e Suharekës. Familja pesantar që jetonte në kushte të vështira për jetesë në një dhomë e cila nuk i plotësonte as kushtet elementare. Atëherë kur ëndra e tyre për të bërë me shtëpi po mbaronte, Fondacioni Golden Eagle i gëzoi me lajmin për ndërtimin e një shtëpie të re, e cila hy në kuadër të ndërtimit të 7 shtëpive që kishte planifikuar të ndërtonte ky fondacion. 2 muaj pasi morën lajmin për ndërtimin e shtëpisë, sot u bë dorëzimi qelsave të saj nga pronari Golden Eagle Shaqir Palushi dhe kryetari i komunës së Suharekës Sali Aslanaj. Shaqir Palushi u shpreh shumë i lumtur se po gëzonte një familje me shtëpi. Palushi shpalosi edhe planet që planifikon të realizojë në vazhdim fondacionit të cilin ai e drejton. Kjo shtëpia domethënë është e treta që e kemi ndërzu qelsat dhe katërt e tjera të presim që në mbrenda 3-4 muaj të përfundojnë. Në rajone tjera. Ndërsa kryetari i Suarekës Sali Aslanaj tha se është shumë i lumtur që ky fondacion kishte dërguar investimin e tyre në këtë komunë. Mbetet mua ta falenderoj nga zemra kompaninë Protex, e cila pas një biznesi të suksesshëm që ka në komunën tonë dhe në gjithë Kosovën dhe me eksport të jashtë, po tregon që ka dhënë një shpirt humanitar që është në gjendje të ndihmojë familjet, sidomos ato familje që kanë nevojë dhe familje që kanë dhënë kontribut, si rast këtë rast familja e zotit Çatonit që ka qenë ushtar tash veteran i UÇK-s. Falënderim për fondacionin kishte edhe krye familjari Avni Çatani. Shumë jam i gëzuar. Faleminderit për bësit shoq Golden Eagle si më ka marrë këtë shtëpi. Çfarë gjendje ka jetuar familja juaj deri tash? Shumë keq. Shumë keq. Ta shumë mirë është, faleminderit shumë. Zoti e shpërbleft, bësin shoqe këta të tjerë. Fondacioni Golden Eagle deri më tani ka ndërtuar 3 shtëpi, ndërsa në plan janë edhe 4 shtëpi të tjera. Në vazhdim ndjekim bllokun e lajmeve ndërkombëtare. Presidenti i SBA-ve Donald Trump nuk ka dashur të komentoj gatishmërinë e vendit të tij për të goditur ushtarakisht Korenë Veriore. Për shkak të programit të saj nuklear dhe atij raketor, por tha se Washingtoni do të përcjellë me vëmendje zhvillimet në Pyongyang. Ai këto komente i bëri pas takimit me homologun e tij polak Andrzej Duda. I pyetur nga gazetarët nëse është i gatshëm që të godas ushtarakisht Korenë Veriore, Trump është përgjigjur se ky vend po sillet shumë rrezikshëm dhe se administrata amerikane do të përcjellë nga afër zhvillimet e mëtejme gjatë javëve të ardhshme. Korea Veriore së fundi kanë lansuar raketën e parë balistike ndërkontinentale, për të cilën Pyongyangu po hënë se mund të godasë territorin amerikan. Lansimi i raketës veri-koreane është dënuar nga vendet e perëndimit dhe është kërkuar nga OKB-ja forcimi i sanksioneve ndaj Koreas Veriore. Rrëth 20 mijë civil janë zënë rrobë në pjesën e qytetit të vjetër të Mosulit, territori fundit nën kontrollin e ISIS-it të cilat forcat irakiane po tentojnë ta marrin nën kontroll. Ka deklaruar sot koordinatorja për të drejtat e njeriut në Kombet e Bashkuara Liz Grande. Vlerësimi ynë është se në pjesë të qytetit të vjetër gjenden rrëth 15.000, por edhe deri në 20.000 civil, ka thënë Grande. And they put together a formidable defense and it was a Turqia dhe Izraelin anlaştığı. Turqia nuk e pranon thirrjen e Parlamentit Evropian për të suspenduar bisedimet e antarësimit me Turqinë, ka thënë sot ministri turk për çështjet e BE-s Omer Çelik. Ai ka shuar se ky është vendim politik të cilën Ankaraja e cilëson si të pavlefshëm. Parlamenti Evropian kërkoi sot të suspendohen bisedimet me Turqinë për antarësimin e saj në BE, nëse Ankaraja zbaton rishikimin dhe ndryshimin e kushtetutës pas referendumit të muajit prill, i cili ia zgjeron pushtetin presidentit Recep Tayyip Erdogan. Ndërkohë, në komente të ndara, zëdhënës i Ministrisë Jashtme të Turqisë, Hüseyin Muftogolu, ka thënë se vendimi është i bazuar në pohime dhe akuzat të rreme dhe se e minon reputacionin e Parlamentit Evropian. Shikues në nderuar, këto ishin të gjitha informacionet e përgatitura ENKA-s për këtë edicion lajmësh. Për më shumë informacione, vizitojni faqen gazetatribuna.com. Unë ju falimderoj për vëmendjen dhe ju dëshiroj një natë mirë. Thank you.